Majore Vjollca Hoti diplomohet në FBI National Academy. Majorja e Kosovës Vjollca Hoti e Policisë së Kosovës ka përfunduar me sukses trajnimin në FBI National Academy në Quantico, Virginia në Shtetet e Bashkuara. FBI National Academy është një program i avancuar leadershipi për zyrtarë të lartë zbatimit të ligjit i cili fokusohet në zhvillimin e leadershipit, menaxhimin strategjik, teknikat moderne hetimore dhe bashkëpunimin ndërkombëtar në luftimin e krimit. Majore Hoti ka mbi 25 vjet përvojë në policinë e Kosovës, ku ka shërbyer në pozita kyçe operative dhe ka udhëhequr njësi në mjedise sfiduese të sigurisë. Përfundimi i këtij programi i shton policisë së Kosovës njohuri të avancuara profesionale dhe përvojë ndërkombëtare. Policia e Kosovës shprehu mirënjohjen ndaj Shteteve të Bashkuara, ambasadës së SHBA në Kosovë dhe Departamentit të Drejtësisë, ICITAP dhe zyrës së FBI në Sofje.